Përshëndetje shikues të nderuar, po takohemi në emisionin frontal, ku si çdo ditë tjetër mund të njeni me zhvillimet më të fundit në vend përmes kronikave të realizuara nga gazetarët e televizionit të shtat. Veç kësaj, gjatë emisionit frontal do të kemi një lidhje direkte me Paris Gurin nga Lidhja Demokratike e Kosovës, me cilin do të flasim në lidhje me një aksion të cilin e kanë organizuar nga Forumi Irinor i kësaj partie. Ndërka qeftuar në studio do të jetë ish ambasadorja Alma Lama, me cilin do të flasim për zhvillimet më të fundit në vend. Do të kemi dhe shumë informacione të tjera, mirë po fillimisht ndjekim titujt kryesor. Kurti thot se u paralajmërua për mundësinë e zvoglimit të mbështetjes ndërkombëtare, suftua në takimin e 31 janarit. Murati mohon se është përgjegjës për rritjen e tatimit në pronë, shprehet i gatshëm për diskutime komunat. Rinia e LDK-s me aksion simbolik njofton popullin për varimin e kauzave të vetëvendosjes. Shembët dheu në emshirë shkak vërshimet ankohen banorët për rasin flasin edhe nga komuna. Ndoqëm disa nga ngjarjet më të rëndësishme, frontalin e sotëm e fillojmë me disa informacione të cilat i ka ndarë Kryeministri Kosovës Albin Kurti në një intervistë të cilën e ka dhëmë për Radio Evropën e Lirë. Kryeministri Kosovës Albin Kurti në një intervistë për Elin tha se ka pasur paralajmërime për zvoglim të mbështetjes nga ndërkombëtarët. E krejt kjo për shkak të konstruktivitetit në bisedimet Kosovë-Serbi, gjë të cilën sipas Kryeministrit Kosova e ka dëshmuar. Si pasojë kësaj, Kryeministri njoftoi se nuk ka marrë ftesë në takimin që do të mbahet më 31 janar në ambasadën amerikane, në të cilin takim do të diskutohet për krijimin e asociacionit të komunave serbe në Kosovë. Kurti tha se ka qenë në pritje se i dërguari i SBA-s Gabriel Escobar do të thotë në Beograd se shteti serb duhet të njohë Kosovën e jo të formohet asociacioni në Kosovë. Do të shumë disa nga informacionet kryesore të cilat i ka ndarë Kryeministri Kosovës Albin Kurti, ndërkaq gjaditës u deklarua edhe Ministri Hekuram Murati, mirë po kë dhe disa informacione sa i përket rritjes së tatimit në prun. Vetëse Murati largoj përgjithsin nga vetja duke fajsuar qeverin e kohës kur ajo u dhiqe nga Isa Mustafa. Shifrat e larta vërejnë në këtë fatur të tatimit në prun. Qytetarët këtë vetë po paguajnë më shtrajnë se sa më herët në se cilën komunë në Kosovë. E përgjithsim për këtë rritje se ka marë as ministria e as komunat. Faj nga vetja, po e largon sërësh Ministri i Financave Ekuran Murati. E para ka qenë për formimin, pra udhëzimi administrativ për këshilin bikëqyrës për licencim të vlerësuzve të pronat palojshme që është marë apo është nënshkru nga Ministri i Financave dhe është bërë në datën 15 shtator të vitit 2021 dhe s'ka të bëj fare pra me çështjen në fjalë. Ministri Jale Fajnë, qeverisë Isa Mustafës për miratimin e këti ligje. Do të thonë, këllë e gjivit i miratuar në vitin 2018, ka para po që si pas nenit 7 të këti ligji, në vitin e 5 të zbatimit të ligjit, të hynë në fuqi tatimi 100% i tokave. Nga vetja largoj përgjegjësitë, po shfrytëzoi rastin që të kritikoj kryetarin e Prishtinës për parimramën. E se për këtë çështje do të hartohet ligji i ri e bën të ditur ministri. Në këtë ligj, ideja është që të ketë një tatim progresiv, për shkak se edhe për shkak që kanë interval komunat aktualisht, tatimi është i sheshtë. Do më thonë, si për atë që i ka 100.000 euro prona, si për atë që i ka 50.000, si për atë që i ka 5 milion euro prona, komuna e caktën, ose mund të caktoj një normë tatimore të sheshtë. Lidhur me ngritjen e çmimit të tatimit në prun ka pasur shumë reagime e paknaqësi nga qytetarët dhe partitë opozitare. Murati u shpreh se do të mbështesin kërkesat e komunave për këtë çështje. Pas konferences për media, Ministri Hekuran Murati u drejtua në njëri nga komisionet e kuvendit e të Kosovës, atje ku përsëri u diskutua për të njëjtën temë. Vetëse Murati tha se aktualisht janë duke e vepruar si pas ligjit në fuqi, deri në momentin kur të hyjë në fuqi ligji i ri. Erdhi në kohë, por komisionis kishte filluar. Kështu, Ministri Financave Ekran Murati priti jashtë dhe i saponimit të filonin.
Tri pikat e para të rendit të ditës u miratuan pa ndonjë diskutim, mirë po pika 4 kishte debat mes të praneshmeve. Pjesë e këtij diskutimi fillimisht u bën ministri e ish-ministri financave. Gjua përdorur nga Murati konsideroi si problematike nga ish-kryeministri i Kosovës. Ajo po kemi probleme të komunikimit elementar, ndërsa ministri na shprehet që po bëhet zhurmë për të bëjmë zhurmë, ne shprehim shqetësimet e qytetarëve që kanë marrë faturat dyfisht të tatimin provë. Por me këto kërkesa deklarime nuk po pajtohet ministri Murati, si pas ti deputetët po i kërkojnë ati që të bëjë diçka jo ligjore. Këtu shka dëgjova këtë që, ose spapur, ashtu si i kuptova, ke një kërkes nga deputetët që të shkivet ligji. Ky konstatim i tij nxiti reagime nga deputetët opozitar. Përmirësimin e ligjit. Sa i përket përmirësimit të ligjit, ne veç kemi nisë. U pët. Kur olën pak zëra, deputeti PDK-s kishte pyetje për ministrin e financave. Pse s'ke mon nisë me në mendryshu një listë ke, që ka frunë, qeveria Mustafa. Pse s'ke mon? Pse po më shefes tash mas ligjit dhe mas isa Mustafës? Disa pyetjeve pranoj të përgjigje Murati e disa jo. E përveç përgjigjeve, ai kishte edhe propozime për çështjen për të cilën kishte ardhur për të diskutuar. Nëse dikush faturën e ka 30 euro, ti mbulohet ti falet të tëra. Nëse dikush e ka 100 euro, ti falen 100 euro. Nëse dikush e ka 200 euro, 100 euro të para i falen, i pagun vetëm 100 të mbetura. Kjo është propozimi. Me këtë propozim nuk u pajtua kolegu i tij partiak Eman Ramani. Ky propozimi që komunat të falin nga 100 euro nuk mendoj që është korrekt për janë tonë për shkak se po ndikojmë direkt ata. Kjo mbledhur mbajt për shkak të reagimeve të shumta ditëve të fundit sa i përket ngritjes së çmimit të tatimit në pronë. Sot në Prishtinë është organizuar një aksion nga Forumi Rinor i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Këta njoftuan se dëshirojnë ta njoftojnë popullin për varrimin e kauzave të lëvizjes vetëvendosje. Për më shumë ndjekim disa pamje. Ndoqëm disa pamje pa koment nga aksioni organizuar nga Forumi Rinor i LDK-s, ndërka që tani është koha për të realizuar lidhjen direkte me Paris Gurin, me cilin do të diskutojmë më shumë në lidhje me këtë aksion. Për shëndetje, fillimisht ju falenderoj për kohën, a mund na komentoni pa këtë aksion të cilin e keni organizuar të objekti i qeverisë Kosovës? Me faleminderit juve, mirë mbrëma gjithve. Po, sot aktivistët e Forumit Rinis Lidhjes Demokratike të Kosovës përmes një aksioni kemi shprehur zhgënjimin në emër të krejt trive të Kosovës për gjendjen e rënduar sociale, politike, ekonomike në Kosovë, e cila është shkaktuar nga paaftësia dhe keqmenaxhimi i pushtetit. Trit e LDK-s kemi vendosur në objekte të qeverisë së Kosovës afishe, kemi njoftuar për vdekjen e kauzave me të cilat Kurti erdhe në pushtet edhe i përdori prej ditës së themelimit të lëvizjes vetëvendosje deri me datën 14 shkurt 2021, kur edhe erdhen në pushtet. Kjo ka ardhur natyrshëm pas zhvillimeve që ka ndodhur në kohën e fundit. Ata sa ishin në opozitë premtuan se do ta luftojnë krimin e korrupsionin, e sot zgërdhihen me ambasador që dyshuan për keq përdorimin e 4 milion eurove, premtuan banesa për çifte, po ofrojnë vila luksoze për ministrat e tyne të privilegjuar, premtuan që kanë me kthy trunin në Kosovë, e po ofrojnë arsye për ikjen e trive pasunisë më të madhe që e ka Kosova, ikjen e tyne prej vanit, premtuan që familjarët janë për dasma e jo për institucione, e sot nëse martohet dikush prej tyne, institucionet ndesin fat se krejt punëtorët në institucione janë familjarët të tyne. Kështu që
këtu kanë qenë disa arsye, edhe kjo ka ardhur natyrshëm pas krizë zhvillimeve që po ndodhin në vend, pas krizë dëshpërimi që po e përjetojnë qytetarët e këtij vendi, pas krizë dëshpërimi që po e përjetojnë tritë e këtij vendi. I kanë premtuar për 4 vite që ndërtojnë 160 qerdhe me kauzën se do t'ja vlerësojmë jetën nonave, do t'ja vlerësojmë kyçe në tregun e punës, e brenda 2 viteve i kanë ndërtuar vetëm 3 prej tyre. Kështu kjo është me të vërtetë dhëmshme, edhe kjo ka qenë arsyeja pse ne tritë e LDK-s kemi dalë me këtë aksion simbolik. E qartë, me gjithat, siç edhe e keni parë edhe jo ka pasur kritika përkatësisht përmes disa videove edhe nga ana e pushtetit për qeveritë e kaluara, si keni parë këto veprime? Kjo e tregon saktësisht sa të pa oftë, sa të pa përgjegjshëm janë sot pushteti. Në vend se të merren me investime kapital, janë 2 vite që po qeverisin asnjë kilometër, asnjë metër, asfalt nuk e kemi pa që është duke investu dikon qeveria Kosovës, asnjë shkollë e re, nuk kanë ndiku as pak në zhvillimin e ekonomisë së shtetit. Qytetarët e vend përballen me inflacion në rekord, çmimet janë duke fluturu. Për qytetarin e Kosovës është e papone në historinë e tij, so shumë është drejtu jeta për ta. E ata në vend se të merren me ofrimin e zgjidhjeve, me ofrimin e alternativave, edhe me i qëndru në krajt qytetarëve, i kanë shëndru ministrit e tyne, cilat se cila ka dështu me investime kapitale, i kanë shëndru në produksionet të lëdhëta të prodhimit të videove propagandistike. Kjo nuk është puna e qeverisë. Qeveria punën e saj nuk e matë me video kundër opozitës. Qeveria do të me umatë me punë, me zhvillim, me investimet kapitale, me cilat po dështojnë gjdo ditë. Veç kësaj nga partia në pushtet gjatë ditës e kanë komentuar edhe aksionin të cilin e keni organizuar të qeveria e Kosovës, duke ju akuzuar për vjedhjet ide. Se komentoni këtë reagim? Me thonë drejten, vetë kritika e tyne e eksponenteve televizisëve të vendosja dhe mbështetësve që gjinde në përstudit televizive, edhe kritika e tyne mbi pamjen e aktivitetit, mbi pamjen e aksionit, e jo përmbajtje së aksionit, e legjitimon me të vërtet atë se çfarë e ka përmbajt aksionit. Ata në asnjë argument të tyne nuk e kundërshtun kritikën tonë, nuk e kundërshtun si u kanë vdek kauzat. Ata në akuzun me pretekstin se para disa kohë është me thonë drejtën në kolekte me nuk e kemi pa, po asë që ishte e ngjashme, po ceremonit mërtore, njëftimet mërtore, prej që egziston njerëzimi, bëhen paka shumë format e njajta, kështu që kjo nuk mundet, kjo nuk është me bazë. E qartë. Mirë po, si ishini këtë reagim dhe pse mendoni se kanë zgjedhur pikrisht këtë formë për ta kritikuar këtë aksion? Edhe cika dhe maherët, nuk kam pas një kritik për përmbajtje në aksionet, edhe me gjasë ju ka dhim, se është e vërtet, edhe vetëmën dimension ku kanë mujt me e godit ka qenë të pami aksionet. Po asë një nuk kam posë argumente për mbajtje në aksionit. Edhe me reagimet e ty në ata e legjitimun që me dëvërtet fjallët që shkruhe në afishën që e kemi vendosë para qeveris janë saksisht qashtu që edhe na i kemi paraqit. E që arë për funda mund nga tregoni a do të vazhdoni të organizoni aksione të tila? Për derisa e kemi një qeveri që e ka braktis popullin. Një qeveri që është tu e lujtë spektatorin edhe është tu i shqequ popullin prej pozitës të privilegjuarve edhe e kalon popullin vetë me u balafaqu me sfidat më të mëdhoja që i kemi pas në sirini e në përgjithsi si popull, ne nuk të të ndalim. Pares, unë ju falenderoj për këtë paraqitje të drejt për drejt në televizionin të shtatë. Faleminderit shumë edhe juve. E ne shikues të nderuar, vazhdojmë me informacionet të tjera, faktikisht kritika ndaj qeverisi kanë vazhduar edhe nga Partia Demokratike e Kosovës, ku përmes një videoje, kryetari i këti subjekti politik a thënë që Kurti po e mbron ambasadori Martin Berishaj. Kryeministër, qytetarët me të drejt po pyesin dhe ti duhet të përgjigjesh. Si u bë që Martin Berisha,
për një ditë e mori në shtetësinë e Kosovës, e të nesërmën u emrua ambasador në Kroacë. Si e kaloi Martin Berishaj verifikimin e sigurisë nga institucionet përgjegjëse të Kosovës? Si është e mundur që qeveria po e mbron Martin Berishaj me kaq besnikri në vend se ta shkarkoni e ta sjellni në Kosovë për hetime serioze? Çka dini ju për pohimet se milionat e Martin Berishaj janë përdorur për fushata zgjedhore në Kosovë? A mori Gen I me deg në Serbi kontrata në Kosovë si shpërblim në këmbim të parave që ja dha Berishaj? Dhe më e rëndësishmja, kryeministër, pse po hesht për këtë skandal? Dhe pse po e mbron kaq shumë bashkëpunëtorin tënd të ngushtë, ambasadorin Martin Berishaj? Flasim tani për kryetarin e komunës Prizreni, Shaqir Tota, i cili vjen nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Një ditë më parë ka raportuar, faktikisht dy ditë më herët, kishte raportuar se është kërcënuar. E gjykata themelore në Prizren ka caktuar një muaj para burgim për të dyshuarin për kanosje të kryetarit të Prizrenit, Shaqir Totaj. Ekziston arsye ligjore për caktimin e masës para burgimit dhe nga provat e mbledhura deri në këtë fazë rrjedh dyshimi bazuar se i pandehuri me inicialet FPK më 24 janar të vitit 2023 me qëllim të friksimit dhe shkaktimit të ankthit, seriozisht e kanos personin zyrtar në lidhje me punën e tij zyrtare, vlerësoi gjykata. Gjykata gjithashtu ka ardhur në konstatimin se ekziston arsye për caktimin e paraburgimit, pasi që edhe më 6 dhjetor të vitit 2022, ndaj të pandehurit është iniciuar hetim për veprën penale të natyrës së njëjtë, kanosje, dhe i pandehuri është edhe përsëritës i veprave penale në 3 aktgjykime të plot fuqishme. Për shkak të mos marrëveshjeve paraprake në lidhje me një kontest pronësor me komunën e Prizrenit, i pandehuri me inicialet FPK, ditën kritike përmes një personi të treti dërgon porosi djalit të dëmtuarit, me çka me këtë veprim tek i dëmtuari me inicialet SHPK dhe familja e tij ka shkaktuar frikë, ankth dhe pasiguri për jetë, thuhet në njoftimin e gjykatës. E të friksuar po ndjen edhe familja Krasniqit, të cilët jetojnë në lagjen Emsher. Atje ka pasur shembje të dhëut për shkak të vërshimeve, kësaj ata nuk ndihen të sigurt. Ngjarjen e ditëve më parë e tregon akoma me frikë. Kur e fosh on alto mora frikë. Sa pa kaçi ti? Ne kemi fitën këto. Jonin në një pjesë më rëndë anë, na. Jonin të të ngum. Daud Krasniqi, banori lagjës Emshir në Prishtinë, është përballur me një vështirësi. Reshje që nuk pushuan këto ditë shkaktuan shembje të dheut afër shtëpisë së tij. Kjo gjendje e krijuar po e detyron atë të kërkojë vend tjetër për të jetuar. Këto vdes mua detor lidhën me mjek bishpije, jam e mlon shtëpi. Mirë po se si po jetojnë gjashtantarët e familjes Krasniqi, pas shembjes e tregon vetë pronari. Edhe një shimë e ranë, si jem të flisë, s'po këtë e vepjekto. Po më do të nga përre të Jelena, pa të gjashë shumë e shku me flejtë gjyshë po mëj. S'po këtë zëj. E rejën edhe një pjeni këmë qëtë nona e vetë, me kërruen me dy djelë, ka po mëj përshkri për flejtë. Pavarësish kësaj situate, a i gëzohet një arsyeje. Jo, ja shimë s'ku zëj me për këtë. Shimë s'ku zëj me, veç fatit që gjithë dy djetë s'kara. Ani pse drejtoria e inspekcionit kishte vëzhguar situatën në teren, ata përgjegjësinë e kësaj çështje i ia lan dikujt tjetër. Inspekcioni emergjencë që është, e kanë gjizu venin, e kanë aprovue, e kanë qënë misjene sociale. Sot kështë e dërzo. Misjene sociale më thënë, s'kem bëgjet një herë të e në mars. Ndërkaq, nga kjo drejtori ka një përgjigje. Mundësia për ndërtu ndo një morë mbrojtësë, se qka do tjetër, qfar do tjetër ndërhyrje, përthuaj se nuk e evitan rrezikun për atë familje. Për mes një përgjigje për të shtatë, Drejtoria e Mirëqenjes Sociale kanë thënë se ndihma që do t'i jepet kësaj familje pasi të zhvendosën nga vendi ku jetojnë aktualisht, është pagesa e qeras së banimit. Nga komuna e Prishtinës kalon në komunën e Rahovecit, atje ku në 33 vjetorin e rënjës dëshmorëve Nasim Elshani, Agron Fetau, Halim Hoti dhe Hilmi Krasniqi, komuna organizoi homazhet e varrezat e tyre.
Me lullet të vendosura në varin e ti bëhet nderimi mat për mat. Për 4 dëshmor të rahovecit nesën homazhet në 33 vjetorin e vrasjes e tyre. Të parat u kryen në fshatin Celin për Nesime Elshanin, tutje për Agron Fetahun, Halim Hotin dhe Hilmi Krasniqin. Meq familjar dhe personalitet nga komuna e Rahovecit vizituan edhe Nagavsin, Krushën e Madhe, Hoqën e Vogël dhe Brestocin, me radh për të përkujtuar kontributin e dëshmorve për liri. Kryetari i Rahovecit, Smail Latifi, foli për organizimin e demonstruesve kundër forcave serbe. Edhe pse kanë kaluar 33 vjet, jehona e kësaj beteje, paqësore cila u përgjak nga forcat kriminale serbe, e vazhdon të mbetet udhërrëfyes për gjithë ata që dëshirojnë që kombin ton edhe ta zhvillojnë, edhe ta forcojnë lirinë e tij, edhe ta përparojnë. Edhe pas vrasjes së 4 heronjve dhe plagosjes së 10-ra të tjerëve, Latifi tha se shqiptarët nuk e ndalën ndrugtimin për liri. Jehona dhe frymëzimi i kësaj demonstrate, gjaku i derdhur për liri në këtë demonstrat, do tjetë frymëzim edhe për brezat që po rriteshin e kaliteshin për të përfshirë me vonë në luftën armatosur të ushtrisë qirimtarët Kosovës. Tutje në qandrën kulturore, Mensur Zyberaj, umbajt Akademia përkujtimore për këta dëshmor, ishve primtari Dervish Qadraku foli për sakrificën dhe idealin e shqiptarve aso kohë. 27 janot vitit 1990, kur karvani idealerisht shqiptare me Nesimi Elshanin e Ball, unisin nga Celina, Krusha Madhe, Nagavsi, Hoqa Vogël, Brestovci, me qëllim për të bashkuar me protestuesit brenda në qytetin e Rahovecit, dhe pse duar thot e pa ju këtë rembur syri, ata vun gjokset për ball tytave të milicisë serbe. Edhe shumë qytetarë shprehen mirë njohje për kontributin e dëshmorëve të Rahovecit. Qohu shpen Sokoli, më thuj pse s'është dalë nana. E në lidhje me për të diskutuar në lidhje me zhvillimet më të fundit në vend sa i përket procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, siç e paralajmërova edhe në fillim të emisionit frontal e ftuar në studio është ish ambasadorja Alma Alamja. Zonja Alama, faleminderit për kohën. A mund të na komentoni fillimisht e pam që kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për Radio Evropën Ilir ka theksuar që janë paralajmëruar që mund të zvoglohet mbështetja ndërkombëtare. Si e shihni një paralajmërim të tillë ndaj qeverisë veçmas në këtë periudhë? Është presioni i cili po zhvillohet nga ana e ndërkombëtarëve, të cilët janë shumë të interesuar që të nënshkruhet një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe duke qenë që Zoti Kurti nuk ka qenë shumë bashkëpunues në fakt me amerikanët edhe për projektet e tjera, mendoj se i ka humbur pak kreditet në raport me ta, sidomos me amerikanët e kam fjalën, pasi nuk ka ditur të zhvilloj raporte shumë bashkëpunuese për të arritur qëllimet edhe në këtë proces që është procesi dialogu, që është më i vështiri, natyrisht, por mendoj që mbështetja ndërkombëtare për Kosovën, pavarësisht se mund thuhet ashtu, nuk mendoj që do të mungojë. Fund fundit, Kosova është një projekt amerikan dhe është projekt jo vetëm për ndërtimin e shtetit, por edhe për stabilitetin rajonal dhe është projekt afatgjat. Kështu që çfarë do lloj presioni që po zhvillohet, mendoj që duhet merret natyrisht seriozisht, por edhe me rezerva dhe kjo të mos bëjë që të hiqet dorë nga interesat e shtetit të Kosovës. E thash, do të kishte qenë shumë më mirë që këto të koordinoheshin, që ky bashkëpunim të realizohej më herët dhe jo të shkohej me frymën kundërshtuese, siç ka shkuar kjo qeveri, sepse pastaj humbet humbet kredibilitetin dhe vihet në pikpyetje dëshira e vetë përfaqësuesve të shtetit të Kosovës për të qenë konstruktiv. Dhe kjo është më rëndësishme në këtë proces, pasi pala tjetër, pra Serbia, që është kundërshtare në këtë aspekt, do të shfrytëzoj çfarë do lloj qarje apo përqarje të raporteve ndërmjet Kosovës dhe bashkësisë ndërkombëtare. Se në fund fundit, forca e Kosovës ka qenë pikërisht tek bashkëpunimi i përhershëm me bashkinë ndërkombëtare, me amerikanët dhe me evropianët,
ndërsa Serbia ka bërë plotësisht të kundërtën. Dhe duke qenë në një pozicion të tillë, kur Serbia aktualisht në raport me luftën në Ukrainë ka marrë pozicion kundër perëndimit, pra ka marrë një pozicion që shpesh quhet që po rrinë dy karrike, sepse edhe po mundohet ta mbaj mirë me këto, por nga ana tjetër nuk e kundërshton Rusinë. Megjithatë është identifikuar si shtet i vetëm në Europë që mbështet Rusinë. Dhe po ashtu është identifikuar edhe është parë, dhe kjo është arsyeja pse ka kaq shumë presion dhe për arritjen e një marrëveshje, si një shtet që ka potencial për destabilizimin e rajonit, siç e ka pasur në të shkuarën. Është Serbia ajo që ka nxitur dhe zhvilluar luftrat në vitet 90 dhe aktualisht mund të shkaktojë tensione në Kosovë dhe në Bosnjë, si dy nga pikat më delikate apo nevralgjike në rajon. Është zbehur mbështetja ndërkombëtarëve ndaj Kosovës, duke pasur parasysh këtë deklaratë? Shiko, ka pasur disa deklarata në fakt nga përfaqësues të Departamentit Shtetit, zëdhënës e tjerë, ku janë shprehur publikisht në raport me sjelljen e qeverisë Kosovës. Dhe kjo, mendoj që është plotësisht e gabuar nga ana e qeverisë, sepse të mbrosh, një gjë është të mbrosh interesat e tua në takimet të brendshme, dhe një gjë tjetër është të përplaset si që kanë bërë këta me disa veprime, si që ka qenë për shembull edhe çështja e Gasilësit, një projekt shumë i dobishëm për Kosovën dhe rajonin me vlerë që strategjike, që është kundërshtuar në mënyrë të çuditshme. Pastaj ka pasur edhe çështje të tjera ndërkohë. Pastaj është çështja e asociacionit, që është një marrëveshje ndërkombëtare që për fat keq Kosova duhet ta implementoj, por se si do ta implementoj pastaj atje është çështja dhe besoj që këtu do duhet që të ishte këmbgulja tek forma e implementimit dhe tek përmbajtja. Pra të lobohej që ne t'i bindim ata ndërkombëtarët për të drejtën që kemi në lidhje me frikrat tona në raport me Serbinë, sepse pavarësisht nëse më nënshkruhet apo jo një marrëveshje si kjo që po shihet, që ne do të diskutojmë tani, pavarësisht nëse krijohet apo jo asociacioni, nuk mendoj që Serbia do të heqë dorë nga Kosova. Më thënë, këto janë kërkesa në vazhdimësi të një procesi të gjatë, historik, ku Serbia, pas disfatës së madhe të 99-ës, pra me bombardimet dhe me humbjen e luftës, dhe pas po ashtu disfatës me shpalljen e pavarësisë Kosovës, po kërkon të rikuperoj dhe të mbaj dorën në Kosovë. Më thënë, të ketë sa më shumë mekanizma dhe leva për të mos e lënë shtetin e Kosovës të funksionojë. Dhe në një farë mënyre po ja ka arritur që në shumë dimensione të krijojë probleme në Kosovë, veçanërisht në pjesën veriore, po kështu edhe në raport me njohjet ndërkombëtare, pra me statusin e Kosovës si subjektivitet shtetëror, duke qenë se ka penguar shumë njohje për shembull ose vetë të gjithë procesin realisht, ku edhe pas fitores në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, që gjithashtu ishte një fitore e tretë me radhë e pavarësisë ndërkombëtare ndaj Serbisë dhe Rusisë, nuk arriti që Kosova ta përkthej në një fitore me më shumë njohje. Nuk mund të fajsohet vetëm Kosova dhe përfaqësuesit e saj, sepse ky është një proces shumë më i madh se sa Kosova. Është një proces mes SBA-s dhe Rusisë, dhe Kosova si thua është në sanduiç. Janë përplasje shumë të mëdhaja interesash geostrategjike në të gjithë botën. Kështu që mendoj që këtu është dashur që të luhet pak më ndryshe në aspektin diplomatik qeveria e Kosovës. Në qofë se më pyesni pastaj për marrëveshjen, se si e shohun, me thënë drejtën, duke pasur parasysh këto draftet e fundit që janë publikuar, sepse është shumë vështirë të analizosh pa i patur draftet përfundimtar ose dokumentin përfundimtar. Por ajo që farë kam parë është një marrëveshje që po ju serviret palëve, ku për mendimin tim Kosova humb. Është një marrëveshje që i ka dy komponente të rëndësishme, që janë rregullimi i brendshëm i Kosovës, pra që është prapë me çështjen e asociacionit, me veçqeverisjen lokale, me veçqeverisjen e serbëve, dhe që ka të bëj pra me një rregullim të brendshëm, po kështu edhe çështja e statusit të kishës serbe. Pra, krejt këto kanë të bëjnë me
brenda territorit Kosovës, nga na tjetër është komponenti mes dy shteteve, pra cili do tjetë raporti ndërmjet shtetit të Kosovës dhe shtetit të Serbisë. Dhe qëfar i mungon pasaj fuqishëm këti elementi si mardhënje ndërmjet dy shteteve është njohja. Pra, nga njëra anë kemi një dokument ku Kosovës i kërkohet sërisht të merret me regulimin e saj të brendshëm, me gjithë regulime që janë bërë me paketën Natisarit, nga ana tjetër, kur vjen puna tek njohja ndërmjet dy shteteve, sërish ajo mungon. Kështu që në këtë pikpamje, mendoj që... Cila është rrugdalja prej kësaj situate në mënyrë që Kosova të mos i nënshtrohet, le të themi një marrëveshje të tillë nga e cila nuk përfiton? Mendoj që kërkesa për njohje duhet të jetë absolutisht në qendër dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të heqë dorë Kosova nga kjo kërkesë. Sepse në nënshkrimi një marrëveshje të tillë, pastaj ku shihet që Beogradi ja ka dalë mban që në këtë rast të fusi pjesë të marrëveshjes prapë rregullimin e brendshëm të Kosovës. Do të thënë ka pasur, është marrëveshja viti 2013 që flet për asociacionin, dhe sërish në një marrëveshje tjetër për normalizimin e raporteve që do duhet të ishte për njohjen e dy shteteve, vjen sërish rregullimi i brendshëm. Duke pasur parasysh edhe rregullimin e brendshëm që është bërë me pakun Natisari, në raport me komunitetin serb. Kështu që, do më thënë, Serbia është treguar shumë e suksesshme në presionin e saj ndaj bashkisë ndërkombëtare për ta futur këtë komponent shumë të rëndësishëm, pra brenda dokumentit, brenda marrëveshjes. Gjithmonë po flasim në rast se është e vërtet ajo çfarë është publikuar dhe duket se nuk është kundërshtuar, pak a shumë ai dokument është. Nga ana tjetër, Kosova nuk është treguar e suksesshme që të fusë komponentin e njohjes. Nuk është proces i lehtë, sigurisht, më thënë, kjo është shumë e vështirë, dihet pozicioni i Serbisë, por atëherë është pikëpyetja sepse Kosova do duhet ta nënshkruante një marrëveshje të tillë. Se si duhet dilet, natyrisht kjo është detyra atyre që kanë pushtetin, domethënë është detyre e qeverisë dhe ata kanë të gjitha informatat e nevojshme, ata i zhvillojnë bisedimet, ata e din se qëfar ka, qëfar bisedo dhe qëfar flitet dhe qëfar i pret pas këtyre marveshjeve, por nga jashtë, si që shohun apo shumë analistë të tjerë, mund të themi që nuk besoj që në kështu si që është, kështu si që njohim në si publik, Kosova do duhet ta nënshkruante të një marveshje të tilë pa njohja. Kjo është shumë problematike. Pastaj është elementi... Shka mundu është elementi, nëse Kosova e kundërshton? Do të cili do të jetë reagimi i ndërkombëtarëve, do të vazhdoj mbështetja e tyre ndaj Kosovës edhe në rast se vendin i paraqet disa kushte, cilat ju po i konsideroni që shiko, mendoj që sakoj që Beogradit po i mundësohet të paraqes kushte, edhe Kosova duhet të ketë kushte. Nëse Beogradi ka kusht asociacionin që të jetë madje pjesë e kësaj marrëveshje, siç e kemi pa, atëherë Kosova duhet të ketë kushtet e veta dhe nuk duhet të heqë dorë nga një kërkesë e tillë. Tani, frika që na braktis bashkësia ndërkombëtare, mendoj që nuk duhet të i fryhet shumë edhe kësaj frike në opinion publik, sidomos nga ata që e bëjnë këtë me qëllim që të justifikojnë veprimet e më vonshme të qeverisë, sepse kemi një qeveri e cila ka pasur pozicione shumë të fuqishme kundër asociacionit, kundër vetë negociatave, vetë bisedimeve që ka përcy si tuash këto lloj barriera që ja ka pas ngritur vetës, por tani të dorëzohesh plotësisht, domethënë të dorëzohesh përballë presionit, nuk mendoj se është arsyeshme. Kjo qeveri në rast se nuk e përballon dot presionin ose në rast se nuk don ta bëj asociacionin siç i kërkohet, siç i kërkohet jo natyrisht, duke mbrojtur gjithmonë interesat e veta, mund të jap dorëheqje dhe t'ia lejë një qeveri tjetër që të merret me këtë çështje, por asnjë mënyrë nuk duhet të heqë dorë nga interesat e veta, sidomos për njohjen. Tani, duke pasur parasysh në ato çfarë kemi parë, domethënë këtu nuk kemi as njohjen e Serbisë, po s'ka asnjë lloj garancie se të vetë 5 vende të BE-s ose 4 që janë në NATO ta njohin Kosovën. E kuptoj që në Bashkimin Evropian nuk funksionohet me presion ndaj shteteve. Ka mënyrë tjetër se si funksionojnë. Sigurisht që ka pasur kërkesa që ato shtete ta njohin Kosovën nga ana edhe institucioneve të BE-s, por janë interesa të brendshme të shteteve, më thonë që kemi një situatë të tillë. Por në këto kushte, kur nuk ka asnjë lloj garancie që spaku njohja e peshës të vijë,
Jo si detyrim ligjor, si kishte thënë Lajçaku më duket, më thënë e dimne që s'mund t'i e detyrim ligjor, se s'mund t'i detyrosh shtetet, sepse është çështje vullnetit të politik, por si një lloj premtimi nga ana këtyre shteteve që duan edhe ata, do më thënë të japin kontributin e tyre në çështjen e sigurisë dhe të stabilitetit të rajonit. Pse them këte? Sepse e gjitha kjo marveshje po bëhet, ose presioni për të arritur një marveshje të tillë, po bëhet në kuadrin e zhvillimeve që po ndodhin në Europë me luftën në Ukrainë dhe me frikën që vatrat të tjera krize, si që është kjo në Kosovë dhe në Balkan, mund të shpërthejnë. Dhe nga kjo pikpamje, ky synim dhe ky qëllim është shumë i drejtë, por mendoj që Kosova nuk duhet paguaj kosto të tjera përsa i përket rregullimit të brendshëm të saj. Ky do të duhet ishte minimumi, do më thënë, në këto negociata. A mund të arrijet një marveshje tjetër që do të ishte pa njohje në qendër? Atëherë duhet përjashtohen krejt këto komponente të rregullimit të brendshëm. Mund të arrijet një marveshje që po, nuk e ka njohjen, por mund të jetë një marveshje për sigurinë, për shembull, ose për një avancim të mëtejshëm diplomatik ndërmjet dy shteteve. Ja si që në kemi njohje. Por jo të lejojmë Serbinë sërish të fuzë duart brenda Kosovës, nga një randë dhe nga nga tjertër të mos bëj asë një hap apo përpjekje për ta njohur shtetin. Pra, ajo të flej si të thua shtë rije qetë në anën e vetë, sepse asgjë nuk ndodh me përparimin e Kosovës as në arenën ndërkombëtare, përkundrazi mund të destabilizohet së brendshmi. Vazhdimisht ka kritika se Bashkimi Evropian nuk e shtron presionin e njëjtë ndaj Serbisë ashtu siç bën ndaj Kosovës. Si e shihni këtë? Po, të unë jam një nga ato kritike dhe më thënë të vërtetën, pas luftës në Ukrainë dhe ku pa fare qartë që politika e, si thuhet, pashtimit apo të bishës, si që ishte rasti me Putinin, pra që u munduan që me të mira, si thuash, të mbajnë lartë konfliktet, nuk funksionon. E njëta gjë është edhe me Serbinë, do me thënë, sjellja mirë me të, shpresa që do të heqë dorë nga Kosova, karrota, në vend të shkopit, investimet financiare, premtimi për statusin, për të antarësuar në Bashkimin Evropian, të gjitha këto nuk kanë funksionuar. Në asnjë moment, politika e Beogradit ndaj Kosovës, ata mund kënë bërë reformat të brendshme, me gjithse edhe aty spaku flitet për një lloj autoritarizmi dhe korrupsion në shkallë të gjërë, pra edhe nga kjo pikpamja, Serbia nuk i plotëson standardet, por në raport me Kosovën nuk është se ka pasur një zbutje të qëndrimeve apo heqje dorë. Për kundrazi, kemi parë prodhimin e krizave të vazhdueshme në veri të Kosovës, të tensioneve, kemi pasur regres realisht, domethënë, sepse janë tërhequr serbët që bënin pjesë në institucione, dhe ai i gjithë ka qenë presion për të krijuar një realitet tjetër në terren, gjë që dhe ka krijuar. Dhe si që thash, presioni më i madh i është bërë Kosovës, ndoshta jo, po problemi është që çështja është për Kosovën, dhe Kosova është ajo që pëson më shumëti, sepse Serbia është shtet, i njohur ndërkombëtarisht, dhe nuk është se sot është në derën e Bashkimit Evropian, që është e kushtëzuar pra që ta njohë Kosovën, është një proces i gjatë, edhe për ata, dhe nuk është thënë as qartë asi që Serbia paraprakisht duhet ta njohë Kosovën për të hyrë në BE, dhe realisht do të ishte gabim fatal nëse Serbia do të hynte para Kosovës, sepse direkt do ta bllokonte, nëse nuk ndrohet mënyra se si votohet në Bashkimin Evropian, sepse po flitet edhe kjo që të mos votohet vetëm me konsensus dhe shtetet kanë të drejtën e vetos, por me një shumicë. Pra, është proces që ndoshta në vitet e ardhshme do të ndryshojë. Por tani për tani, mendoj që është shumë problematike. E thash, kam pritur një presion shumë të madhë ndaj Serbisë në pas luftës në Ukrajinë, së paku. Ky presion do duhet ishte qenë për herë më i madhë se në raport me Kosovën, por duket se vazhdimisht Kosovës duke shfrytzuar në fakt edhe hapat e gabuar që bën Kosova në vazhdimësi në raport me politikën e jashtme,
i bëhet presion. Mendoj se nuk mendoj se presion ndaj Serbisë, për shkak që po, si përmendët edhe ju ka pasur edhe në veri të vendet mjaft shumë zhvillime ku vazhdimisht presioni ka qenë i drejtuar ka qeveria e Kosovës. Jo, nuk ka qenë vazhdimisht, sepse po të kishte qenë vetëm nga Kosova, ata nuk do t'i kishin tërhequr barrikadat. Presioni sigurisht besoj që ka qenë shumë i fortë edhe ndaj Serbisë, sepse në të kundërt Vučić nuk do të kishte urdhëruar që të tërhiqeshin. Pra, besoj që nga aspekti sigurisë, Serbia i ka marrë mesazhet e nevojshme. Kemi pasur disa deklarata të krerëve më të lartë të NATO-s, mesazhe të forta, domethënë në raport me ruajtjen e integritetit të Kosovës dhe mos lejimin e çfarëdo lloj shkallëzimi, domethënë që i bie përgjigje ushtarake ndaj çfarëdo lloj tentative ushtarake që do të ndërmerrte Serbia. Dhe Serbia nuk guxon ta bëjë një gjë të tillë, pasi përgjigja ka qenë shumë e fuqishme, por luan me lojra të tjera, pastaj siç është përdorimi i ose shfrytëzimi i serbëve lokal për të krijuar tensione. Dhe ato e kanë efektin e duhur. Tani ne kemi një politikë të qartë, si thua, edhe të SBA-s edhe të BE-s, që nuk duam më kriza. Nuk duam më kriza, sepse ata e dinë kush është autori krizave. Në veri të Kosovës, nuk është Kosova që po shkakton kriza në Serbi, ose në territorin e saj, por dihet është dora serbe në veri. Nuk duam më kriza, po duam të merremi me marrëveshjen e madhe. Dhe besoj që edhe qeveria e Kosovës këtu duhet përqendrohet. Domethënë, edhe kjo të mos provokojë ose të krijoj pretekst për kriza, sepse nuk është Kosova që krijon kriza. Dhe tjetë bashkunuese në këtë aspekt. Për shembul, ka dështuar atëhere tek çështja e targave, për shembul. Krijoi një pretekst për serbët, krejtësisht të panevojshëm, për të respektuar një vendim që ka 20 vite që nuk respektohet. Jo, do më thënë, ai natyrisht është legjitim dhe ligjor, po çështja është, do më thënë, që kemi një krizë politike, që energjia do duhet të përqendrohej tek zgjidhja e tek një kornizë më e madhe, tek një zgjidhje më gjithë përfshirëse, sepse në të kundërt, pa një marrëveshje, çdo çështje me Serbinë prodhon kriza. Mund është potencial për kriza. Çështje dokumentash, çështje targash, çështje energjisë, çfarëdo lloj, domethënë të gjitha ato, diplomash, gjithçka mund të prodhojë kriza. Çështja është tek marrëveshja, pra i gjithë energjia tek marrëveshja. Dhe pse gaboi qeveria Kurti është që gjatë procesit për targat nuk u tregua bashkëpunuese. SBA-t kërkuan, sa e kërkuan, 9 muaj më duket, afat, apo 10 muaj, dhe u bëjë gjitha ajo zhurmë e madhe, në fund për të tërhequr dhe për të dhënë një, për të kaluar pasaj tërsisht pa afat, të më thënë, që ishte gabim strategjik në hapa. Dhe kjo e lënë gjurmë pasaj në tërë procesin edhe në raport me marrëveshjen, duke pasur parasysh pyetjen që bëhet në fillim, të më thënë, për qeverinë e Kosovës. Lë gjurmë negative tek ata që na mbështesin, tek SBA-ja dhe BE-ja, në raport me tërë procesin, me tërë marrëveshjen, kur e gjithë energjia do duhet të përqendrohej aty. Dhe mendoj, prapo e them që sot kryeministri i Kosovës duhet të këmbgul fuqishëm dhe këtu duhet të harmonizojë në radhë parqendrimet edhe me opozitën, që njohja të jetë në qendër të kësaj marrëveshje, sepse përndryshe nuk ka kuptim. Domethënë, një shtyrje procesit, fitimi kohës, pastaj çfarë përmbajnë ato marrëveshje? Ato përmbajnë marrëveshja përmban detaje nene ku për të implementuar do duhet të prodhohen shumë ligje, do duhet, domethënë që të kalonte në procesin legjislativ për të akomoduar sërish ato lloj ato çfarë arrihet në marrëveshje. Dhe si që kemi parë në praktikën me asosacionin, e dini që marveshja 2013 si ka vetëm 6 nene për asosacionin, për rrëdi puna pastaj për të implementuar, dele pa qartë se cilat të tjenë kompetenca, ta do të ketë kompetenca ekzekutive apo jo, dhe një marveshje tilë që prap merët me regullimin e brendshëm të Kosovës, i ka të gjitha gjasat potencialisht për të pasur problemet të tila gjatë gjithë procesit. Prandaj mendoj që të duhet të ishte pa pranushme. Më 31 janar, ambasada amerikane ka organizuar një takim ku do diskutohet në lidhje me këtim. Kryeministri Albin Kurti sot tha se nuk është i ftuar. Si e shihni këtë organizim dhe sa e shihni të rëndësishme smarjen e përfaqësuesve nga qeveria në të? Tani, në qoftë se kryeministri nuk është i ftuar, si kanë shkuar ministrat e tij, është çështja. Do të thonë ministrat nga komuniteti serb.
Në qëse ministrat kanë shkuar pa leje, mendoj që ai duhet të ndërmarë masa, apo jo. Në qëse nuk ndërmer masa, atëherë nuk mund të thotë që nuk jam iftuar. Dhe me thonë, kjo gjë duhet sqarohet. Sepse ministrat, do me thonë, pushteti, ekzekutiv, si ka hierarki. Si që përmandit edhe ju, ministri Nena Drashi që kështë e deklaruar një ditë më parë që e ka konfirmuar pjesëmarrjen, ma dje në një intervistë për të shtatë tha se do t'jap edhe një ide për asociacionin. Si shenë një qëndrem të ministrit Rashiq, i cili në vazhdimësi kuve të fundit ka rënë kundërshtim me kryeministrin sa i përket kësaj qështje. Si që pëthoja, pushteti ekzekutiv ka hierarki. Është kryeministri, zëvendës kryeministrat, ministrat. Dhe ministrat i përgjigjen kryeministri dhe nuk mund të ndërmarrin veprime apo vendime pa lejen e kryeministrit. Nëse kjo tani po bëhet loj politike që kryeministri thotë nuk shkoj, po ministri shkon, kjo është tërsisht e pakuptim. Do të thonë është loj. Sepse nëse shkon ministri ka marr leje të kryeministrit. Nëse shkon pa marr leje, pra e ka sfiduar kryeministrin apo jo. Atë kryeministri duhet ta shkarkojë për mendimin tim. Nëse nuk e shkarkon, kemi të bëjmë me loj. Tani, pse nuk është ftuar? Nuk është ftuar sepse qëndrimet e tyre kanë qenë vazhdimisht kundërshtuese, pra qëndrimet e qeverisë, por një takim në ambasadë për konsultime me shoqëri civile e tjerë, unë nuk e shoh si problematik. Do më thënë, vetë takimin, por nuk mendoj që mund të prodhoj diçka, për arsyen e thjeshtë, sepse përveç se të rrahen mendime dhe ide, dhe ndoshta të hiqet një lloj frike që ekziston, nuk e shoh se mund të prodhoj ndonjë gjë për shkak se është qeveria kompetente për t'u marrë me asociacionin. Pra nuk është askush, as opozita, as shoqëria civile, as mediat, është kompetencë e qeverisë. Dhe sa kohë që është kështu, nuk mund ta bëj askush tjetër. Mund t'japin sugjerime, mund t'japin konsultime, ide, ndoshta për të ndryshuar pak opinionin publik që e ka ndezur vetë qeveria Kosovë, kjo lëvizja vetëvendosje në opozitë. Por kompetencat i takojnë qeverisë. A shtuar presione ndaj qeverisë Kosovës për shkak që kemi parë që kohëve të fundit ka pasur në vazhdimësi takime. Madje emisari Miroslav Lajçak duke postuar një fotografi me kryeministrin Kurti nënkuptoi se faktikisht kanë arritur marrëveshje sa i përket kësaj çështje, mirë po të nesërmën sërish kryeministri Kurti tha se nuk ndërën mendje sa i përket asaj që kishte thënë në vazhdimsi për asociacionin. Si ishini këto reagime të ndërkombëtarëve dhe tani në rast se dikush po gënjen pra në këtë rast, domethënë nëse Lajçak ka thënë që është arritur marrëveshje që të respektohen të gjitha marrëveshjet, dhe kur thuhet të respektohen të gjitha marrëveshjet, nënkuptohet edhe asociacioni. Dhe të nesër me ndel kryeministri dhe thotë që jo, atëherë kush po gënjen këtu? Njëri po gënjen. Do të merret vesh më vonë se kush po gënjen, por nuk është mirë të gënjet, është mirë që të ketë më shumë transparencë në proces, dhe natyrisht i takon qeverisë Kosovës se të jetë më transparente. Unë madje këto ditë kam shkruar që edhe marrëveshja duhet të publikohet, drafti. Ta dim, cili është drafti, çfarë i ofrohet Kosovës, çfarë rrezikon Kosova në përmjet kësaj marrëveshje, se ndoshta është një marrëveshje shumë e mirë dhe ne nuk e dim dhe po flasim të gjithë në ajër, po friksohemi kot, ndoshta. Ose mund tjetë edhe kundër da, do më thëmë, sepse sa kohë që nuk janë zyrtare. Unë e kuptoj konfidencialitetin e negociatave, natyrisht që është shumë i rëndësishëm, sa kohë që dokumentet janë në proces, po bazat do duhet të dihen. Dhe jo vetëm qytetarët, po duke qenë se është një dokument që në rastën nënshkruhet duhet kaloj në parlament, pra duhet të votohet, sepse marrëveshjet ndërkombëtare duhet votohen me 2/3, mendoj që do duhet kishte konsultime edhe me opozitën dhe të ishin në një zë. Tani, pamundësia për të marrë vesh edhe me opozitën, mungesa e transparencës, kundërshtimet e tjera, domethënë krejt këto janë problemi i kësaj qeverie. Domethënë këta nuk arrin të ndërtojnë konsensus për shkak të mënyrës se si kanë ardhur në pushtet. Kanë ardhur domethënë duke akuzuar dhe kundërshtuar të gjithë ata që kanë qenë në pushtet. Me të drejtë dhe pa të drejtë, mos jemi të njëanshëm. Ka çështje që kanë pasur të drejtë, ka çështje që s'kan pasur të drejtë, por ka qenë manipulim i opinionit publik. Tani në këtë proces kur përgjegjësit i ka kjo qeveri, i takon që të dalë nga kjo lloj krize që e ka shkaktuar vetë. Duhet i shtri dorën opozitës, duhet asheroj, duhet që të vinë interesat madhore të vendit mbi interesat partijake
apo interesat e marrjes së pushtetit, sepse këto lloj marrëveshjesh, këto nuk janë për një mandat qeverisës, këto janë marrëveshje që luhet me fatin e Kosovës dhe sidomos me fatin e shtetit, domethënë si shtetësi, sepse në rast se me të vërtet nënshkruhet një marrëveshje ku prap do të ketë rregullime të brendshme të Kosovës, siç kemi pa pranë ato drafte, atëherë po ndryshon edhe forma e shtetit, forma rregullimi brendshëm i shtetit. Nga ana tjetër, e përmendët që Serbia edhe nëse arrihet marrëveshja për asociacionin, nuk do të heqë dorë nga kërkesat e saj. Jo, absolutisht. Un jam e bindur që pas asociacionit sërish do të angazhohen serbët të Kosovës për të për kërkesat e tjera, që mund tjetë një autonomi më e zgjeruar, territoriale në një të ardhme, etj. Etj. Dhe nuk është që serbët e Kosovës nuk kanë kompetenca sot, madje edhe vetë komunat me shumicë serbe, të cilat janë krijuar në mënyrë artificiale 10 komuna për t'i akomoduar ata, në kundërshtim në fakt me kriteret për komunat, sepse komuna me 5.000 banor janë tërsisht paqëndrueshme, por janë bërë për t'i akomoduar. Pra nuk janë të kënaqur me ato kompetenca dhe me vetë kompetencat komunale që kanë më shumë se sa komunat e tjera nuk janë të kënaqur. Pse do të duhet kënaqeshin me një asociacion që do t'i kishte pak a shumë kompetencat të ngjashme vetëm se do t'i jepë edhe mundësia që të bashkëpunonin. Pra, si disa komuna së bashku, nuk mendoj që do të kënaqeshin. Jo serbët e Kosovës, por nuk do të kënaqej Beogradi, sepse aty është problemi. Kështu që pse duhet pra, i bëjmë ne vetës pyetjen, pse duhet Kosova të vazhdoj të heqë dorë nga të bëj koncesione të tjera, kur kemi një komunitet i cili nuk e don shtetin e Kosovës. Dhe sa kohë që Beogradi i udhëheq, si thua, do të ketë vazhdimisht probleme të tilla. Kështu që më mirë, domethënë që është që të mos ju jepen kompetencat më tejshme që rrezikojnë pastaj funksionimin e brendshëm, sepse nuk është problemi te kompetencat. Problemi është tek sfidimi i autoritetit të shtetit. E përmendëm faktikisht që a mund të flasim pak për njohjet ndërkombëtare sa i përket e përmendët presionin e Serbisë që Kosova të mos pranoj njohje, madje në vazhdimësi është deklaruar që për tërheqje të njohjeve të cilat kanë nxitur edhe konfuzitet mesin e qytetarëve të Kosovës, mirë po si shini veprimet e vendit ton kashi këtyre shteteve? Kosova, mendoj unë, në procesin e njohjeve, të paktën për ato njohje të cilat i ka marrë me kalimin e viteve, pra pas pavarësisë, është treguar e paaftë për t'i mbajtur, për të zhvilluar raporte me to. Ka shumë shtete të cilat e kanë njohur Kosovën, pra është sepse njohja dhe vendosja e marrëdhënieve diplomatike janë dy procese, si thua, që vijnë njëri pas tjetrit dhe pastaj zhvillimi i marrëdhënieve më të afërta. Ka shumë shtete që kanë bërë vetëm aktin formal të njohjes, pra janë shkëmbyer notat verbale të njohjes, unë njoh ty, ti njeh mua, dhe kanë mbetur me kaq. Nuk janë vendosur marrëdhënie diplomatike, nuk janë caktuar diplomat. Ka shtete për hir të vërtetës që nuk duan të vendosin marrëdhënie diplomatike, po këtu pastaj vjen është çështja e aftësisë së Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe qeverisë për të imponuar, për të vendosur këtë marrëdhënie. Dhe aktualisht, për shembull, ka dështuar tërsisht. Po jo vetëm kjo, edhe para Arencit kanë dështuar. Dhe para Arencit madje kanë përdorur avionin e tyre për interesa personale, për të vizituar disa shtete, por jo për të vendosur me të vërtetë marrëdhënie diplomatike. Aktualisht Ministria e Punëve të Jashtme prej ditës parë të marrjes së detyrës do duhet ta kishte prioritet, që së paku, duke pasur parasysh fushatën e jashtëzakonshme që bën Serbia për çnjohje, së paku të vizitonte, kërkonte dhe të vizitonte të gjitha ato shtete që e kanë njohur Kosovën dhe që ende nuk kanë vendosur raporte diplomatike. Të zhvillonte vizita të vetat, të diplomatëve të tjerë, të ambasadorëve, domethënë të angazhohej tërë trupi diplomatik që këto shtete të afroheshin. Dhe të mos kemi situata të tilla ku na dalin që një shtet i caktuar apo disa shtete tërheqin njohjet. Dhe është fatkesi që ende në Ministrinë e Punëve të Jashtme flitet që
Jo, çnjohja nuk ekziston si proces. Çnjohja ekziston, më thon. Kush nuk e di, le ta mësoj. Tajvani dikur është njohur nga mbi 70 shtete. Sot i kam duket 14 njohje. Janë tërhequr dhe shtete më të fuqishme. Është akt politik dhe diplomatik dhe siç është njohja, është edhe tërheqja, domethënë. Edhe Kosovës fatkesisht i ka ndodhur në disa raste kjo. Pra nuk është e mjaftueshme thua se nuk është vërtet që nuk njihet. Mirë po ndodh, është praktik që ndodh. Nuk shkruhet askund, po është praktik që ndodh. Kështu që mendoj që Ministria e Punëve të Jashtme ka dështuar në këtë aspekt, sepse nuk kemi pa vizita, për shembull, në shtetet Afrikës apo vendeve të tjera. Pra ne këtu s'po flasim fare, s'po pretendojmë për njohje të tjera, po flasim vetëm për mbajtjen e atyre njohjeve. Sepse është mesazh shumë i keq nëse një shtet, domethënë, tërheq njohjen. Është shumë më i keq sesa ti të mos marrësh njohje të tjera. Sepse vetë procesi i njohjeve është shumë problematik, ka kosto shumë të madhe, për shembull, që Kosova vetë loboj për të arritur njohja dhe është gati e pamundur, sepse shtetet ose kanë interesa në raport me Rusinë veçanërisht dhe Serbinë, ose kanë konflikte të brendshme dhe kanë probleme të tyre të brendshme që i bëjnë që të hezitojnë të mos njohin. Ose ka dhe shtete të tjera, që janë shtete të mëdha, që kanë interesat të tyre shumë të mëdhaja në raport me Shëban, e tjerë Rusin, dhe nuk duan fare të përzien në këtë proces. Dhe më thonë, kanë qëndrime të qarta që ne nuk duhem të përfshihemi në këtë. Flasim tani për ambasadorin Martin Berisha, i ka pasur në vazhdimsi kritika ndaj kryeministrit Albin Kurtit dhe qeverisë në tërsi, të cilët si pas opozitës veshmas nuk po marrin masa ndaj ambasadorit në fjallë, si e keni parë në tërsi këtë situatë? Mendoj që është një situatë tepër skandaloze për shtetin e Kosovës, sepse po përfaqësohet nga një person emri të cilit përflitet në media ndërkombëtare, pra si pjesë e një skandali të madh financiar. Dhe edhe sikur zoti Berishaj të ishte i pafajshëm në këtë, po e supozojmë, vetë fakti që emri i tij është kaq i përfolur e dëmton shumë rënd shtetin e Kosovës dhe një njeri, një patriot i vërtet, nuk do të priste fare që të kritikohej apo t'i kërkohej dorëheqje nga askush, po do duhet jep të vetë dorëheqje, sepse imazhi i tij është dëmtuar dhe dëmtimi i imazhit të tij do të thotë që është dëmtim edhe për imazhin e shtetit Kosovës. Kjo për sa i përket atij. Nga ana tjetër, çfarë bëjnë ata që e kanë emëruar? Domethënë, kësjellja e tyre është edhe më e papërgjeshme dhe më skandaloze. Duke në një situatë të tillë ku përfaqësuesi i shtetit të tyre është dëmtuar rënd dhe po dëmton rënd imazhin e Kosovës, ata po e mbrojnë. Dhe me të drejtë shtrohet pyetja, pse e mbrojnë? Për çfarë arsye? Më thënë, qofse edhe thash, edhe sikur ti besojnë që është i pafajshëm, megjithëse ajo çfarë flitet është shumë e rënd, sepse bëhet fjalë për miliona euro, të cilët janë zhdukur në disa adresa, një nga adresat është edhe ai, nga një kompani që e ka qendrën ose ka degën në Beograd, dhe më thënë shumë e rëndë, dhe ka pasaj është i akuzuar, më duket, për mos deklarim të pasurisë, etjere, etjere, pra janë një sërë shkeljesh që janë bërë në rastin e ti, dhe mbrohet nga përfaqësuesit të shtetit. Pse mbrohet? Ata mund të mbrojnë, dhe më thënë, po e para janë kundërshtim tërsisht me çfarë do lloj qëndrime që kanë bajtur vetë në të shkuarën. Pastaj janë në kundërshtim ose në shpërputhje të plot me mënyrën se si sillen shtetet serioze. Kur një ambasador përflitet në mënyrë të tillë, tërhiqet dhe i lihet vendi drejtësisë. Dhe në momentin që shpallet i pafajshëm, ai mund të emërohet diku tjetër, por jo të dëmtohet imazhi i Kosovës në arenën ndërkombëtare. Më thënë, kjo është me të vërtet një situatë shumë e çuditshme që nuk e dim se ku do të përfundoj. Ndoshta kanë marrë financa, si që është folur, për të financuar partit politike, më thënë, kjo qeveri nga ai, po kjo nuk justifikon as pak, më thënë, që ndrimin e ti. Nga i buron pushteti, ati i zotërisë, sepse personalisht nuk kam dëshirë të flasë kundër ambasadorve që janë në detyrë, por rasti është shumë eklatant dhe po flitet edhe ndërkombëtarisht, jo më vetëm në aspektin vendor. Dhe unë e kritikoj vetëm këtë aspekt që nuk do të duhet asaj të lejonte që të
dëmtohej kaq rëndimazhi i Kosovës. Ai është person pa kredibilitet, edhe në vendin atje, edhe këtu. Edhe në vendin pra ku është akredituar në Kroaci, madje edhe më gjerë në Sloveni dhe në Kosovë. Pra, edhe në aspektin e kredibilitetit të brendshëm, ai nuk e mund ta përfaqësojë më shtetin e Kosovës. Uroj që dali pafajshëm në gjitha proceset gjyqësore. Pastaj mënyra se si ka shkuar, të marrë shtetësinë brenda një dite, siç dëgjova, është e çuditshme, domethënë, është e çuditshme. Në radhë të parë, dhe të nesërmën të emërosh ambasador. Në radhë të parë, diplomatët, jo ambasadorët, po të gjithë diplomatët duhet kalojnë nëpër filtrat e sigurisë së shtetit. Çfarë ndodh nëse një diplomat që e cakton Kosova është bashkëpunëtor i shërbimeve sekrete të huaja, për shembull të Serbisë. Domethënë, ai dekonspiron shtetin, e dëmton shtetin me informacione të cilat mund t'i japi. Prandaj duhet që të jenë persona të besueshëm për shtetin. Unë e di që ata duhet kalojnë tek AKI-ja. E di këtë, unë personalisht kur jam emëruar nuk kam kaluar, sepse kam qenë deputete dhe kam kaluar në atë filter. Por, ata që vinë nga jashtë sistemit, duhet të kalojnë, për shembull. Edhe shumë pozitat të tjera të larta shtetërore. Pse janë bërë të gjitha këto shkeli, mendoj që dikush duhet mbaj përgjegjësi. Cilat janë interesa që qëndrojnë pas këtyre, mendoj që ka interesa shumë të mëdha, të cilat me siguri do të merren vesh. Unë ju falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Frontal sot. Ju falenderoj dhe ju për ftesën. Shikues të nderuar, me bisedën në studio ne po e përfundojmë emisionin Frontal për sot. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirëmbëjtje.